është shtetërore ligjore, po një hierarkinë shtetit. Në hierarkinë shtetit se po të shohim nga ana njerëzore, jemi gjithë njerëz, gjithë kemi familjarë, gjithë kemi probleme, gjithë kemi jetën apo karrierën tonë, sado e vogël apo e madhe qoftë. Dhe ai në ato kushte që është ku e kuptoj që çfarë situata të vështira është dhe rreziku është konstant i përhershëm. Pse është konstant i përhershëm? Është konstant i përhershëm vëllai sepse na pëlqen apo nuk na pëlqen sot jo vetëm në arenën tonë, vendit e dhe, por brenda Shqipërisë, por edhe jashtë, ka një situatë dominante të sistemeve underground, të jemi realistë, unë e shofë se përjetoj edhe këtej, si i thonë nëse i lafi, egzistojnë, dhe pavarësisht se kjo shtetë është një shtetë ku ligji dhe funksioni legali i rendit është maksimum, përse i rreziku është konstant, është i pranishëm. E kuptoj. Ndërkohë Zagani, ju njihni shumë mirë edhe sistemin se si do të vepronte drejtësia, policia. Zotja Meta e sulmoi Spaku në një mënyrë të pangjashme me asnjë gjë tjetër dhe sigurisht e ekspozoi kreun e prokurorisë posaçme duke e sulmuar atë si hakmarrje pas sulmeve të pretenduara personale. Çfarë do duhet të ndodhte, fillonte të ndodhte sot në korridoret e prokurorisë posaçme? Që mbi gjitha të jepni publikut mesazhet që nuk janë ashtu siç i përshkroi Ametaj, por janë krye të detyrës në interes publikut shqiptar. Çiko. Apo ishte naive pyetja. Atje ka shumë është shumë e drejtë. Atje ka shumë indicie që të japin një farë shpresë që gjërat do ndryshojnë, që drejtësia do fillojë të funksionojë, por unë bashkohem me mendimin e zëvendës kryeministit që drejtësia akoma vazhdon të jetë vegël e politikës dhe në një formë pak më të kamufluar sot, por e njëshit në qofë se deri dje e politikës në përgjithësi ka qenë. Drejtësia e dim në që të ishe një politikan apo të ishe i deputet, drejtësini kishe si ti doje. Sot është në komandën e kupoles njëshit. Ja besoj 200% ato shprejet e tina për Kim Jong e kompani, sepse a i ka provu direkt në kuris, janëm, po unë i shof nga jashtë dhe ka vite që i them që i shof nga jashtë që atje është bërë sistem i njëshit dhe sistem i kupolës i mafjes. Të njëshin që i bën gjitha kjo Zoti Rama, është vërtet që i bën gjitha, si që do, por mos të harrojmë që i ka përmenimin tim vegla mbi kokë. Shumë.